ndron kur së pari kur e ke hapur profilin e emrin e vajzës, kur e ke shndruar pranë emrin e vajzës dhe janë rritur ndjekësit ndjeshëm, nuk të trëm fare ajo ideja që mund të ketë dhe njerëz që janë të panjohur, po ndoshta edhe të rrezikshëm që janë në kontakt me fotografinë e vajzës? Në fakt në fillim e kem pasur problem, edhe gjithmonë, domethënë edhe nga komentet negative, se kishte edhe nga ata që komentonin. Kishte komente negative. Po, ka pasur, po, ka pasur, siç ndodh, jo vetëm me Marken, por edhe me fëmijët e tjerë. Është e çuditshme. Ka pasur, domethënë, në fillim e përjetoja keq, ndihesha keq, ndoshta edhe ju ktheja përgjigje, por duke vazhduar, domethënë u mësova me faktin, edhe e kisha menduar që do kisha nga këto komente. Sepse kisha parë dhe më përpara në Instagramet e fëmijëve të tjerë që kishte. Tani jemi mësuar me këto komente dhe po gjithsesi fakti që shohin të tjerë që shohin të huaj nuk të shqetëson. Jo, tani për momentin nuk më shqetëson si fakt, domethënë që e marrin foton dhe e shpërndajnë faqet të tjera. Po. Sepse Marge, domethënë sepse Marge gjatë gjithkohës është me mua. Do më thënë, unë nuk e le asë një herë vetë, në asë një moment, dhe kështu që nuk kam pëse të kemë frikë, do më thënë, që mund ndodhin si që kemi dëgjuar, do më thënë, sepse ajo rrigjet gjithë kohës me mua, kështu që është në vëzhgimin tim gjatë gjithë kohës edhe...